Namik Dokle lindi më 11 mars të vitit 1946 në Durrës. Ai u diplomua në Universitetin Bujqësor, Dega Ekonomi Agrare në vitet 1965-1970, si dhe më pas, kreu specializimin në Fakultetin e Gazetarisë në vitet 1968-1970 në Universitetin e Tiranës. Ai nisi punën si gazetar në gazetën Puna, ndërsa në vitin 1991 drejtoi gazetën Zëri i Popullit. Ai ka drejtuar grupin parlamentar të socialistëve, ka qenë kryetar i kuvendit dhe zëvendës kryeministër në qeverinë kryesuar nga Fatos Nano. Në karrierën e zotit Dokle si gazetar, numërohen mbi 700 artikuj dhe ese të botuara në Shqipëri dhe në disa vende si Francë, Itali, Greqi, Spanjë. Ai ka qenë autori disa romaneve dhe dramave, por duket se rikthimi i tij i plot në letërsi erdhi me botimin e romanit Vajza e Mjegullës. Aktualisht, romanet e tij janë përkthyer edhe në spanjisht e bosnjakisht. Romani Koler në kohë dashurie është romani i tij më i fundit. Namik Dokle, mirë se vini në Refleksione. Skena është për ju. Mirë se u gjeta. Fillimisht një përshtypje juaja për këtë skenë. Çfarë pritshmërie keni përballë kamerës në Refleksione? Më duket shumë interesante, është një gjetje e bukur, pak hutuese për ata që intervistohen, dhe më kujton një replik me ish kryetarin e kuvendit, zotin Pjetër Arbnori, kur në emër të grupit flisja, ai më thoshte, zotit Dokle, opozita thot duhet tjetë pasqyre e majorancës e qeveris. I thash unë, normal, është diçka e gjetur nga ju, por nuk është faji pasqyres, nëse fytyra ka gunga. Kështu që edhe këtu ata që vinë, si që ka marrë unë sot, duhet ta kenë parasysh këtë, sepse kjo pasqyrë është me të vërtetë një pasqyrë e reflektimit të çdo personaliteti apo çdo njeriu të çdo lloj fushe, dhe nuk të lejon të bësh në një fjalim me gunga. Kjo është përshtypja ime e parë dhe besoj që dua të jem shumë i hapur dhe shumë i sinqert me teleshikuesit tuaj të respektuar. Gazetari dhe politik. Sa vështirë është t'i koordinosh, t'u gjesh peshoren e duhur brenda vetes? Çfarë ka qenë për ju të shkruani e më pas të jeni edhe në politik në dy kohë politike, në dy sisteme? Gazetari, ish deputeti Halil Lalaj, shprehet. Në vitit 90-91, dë shubic, gazetarë përshirë dhe vërë, u futëm politikë. Mjaftë ka shokët e bi, shkuar atërët e opozita që sa po kryuë, dhe e përhirë të vërtetës dhe një kontribut shumë madhë. Unë me tjerë u morëm me Partinë e Punës, u përpoqëm në atë valën e reformimit, bëm aqë sa mundëm dhe kontributi hynë për në atë kohë. Mendoj pak të vetë e gjykoj se mund tjetë i vlerësushëm. Më vonë, jeta ecën, vazhdojnë dhe dhumbre disë tjereve që ata të parët po thuaj se erdhën duke firuar, duke ikur njëri pas tjetrit dhe mbetën pak për të mos thënë as pak. Pse? Ndodhë. Unë mendoj që ka një moment që ka të bëjë me një veçori e zanatit e profesionit gazetar, apo me një veçori karakteriale, emocionale, që ka të bëj me pjesën tjetër të shoqërisë, si që janë poet, shkrimtar, të cilët edhe prej atyre kishim politikë më vetëm. E para, asë njëri asë tjetër nuk bëri hajë. Gazetarë të futën politikë, por nuk do të që u bërë politikanë. Dhe prandaj mendoj se u dojgjë. U dojgjë pse? Pse të mos kishim, mos përshtateshe? Nuk përshtatesh sepse gazetaria dhe gazetari ka i kod të vetë. Dhe kodi
ose treguesi më kryesor për një gazetar është të gjurmoj, të qëmtoj dhe të mbroj të vërtet. Gjë që kjo s'ka të bëjë me politikë. Një tregues tjetër, duke luftuar, duke gjetur të vërtetën, duke luftuar për të vërtetën, ti të vërtetën ke kultivuar shumë dhe ke mbrojtur atë që quhet ndeshmëri. Politika ka pragmatizëm. Ndeshmërinë shkon, ruaje për një vend tjetër, është vlerë e madhe. Absolutisht vlerë e madhe. Por nuk të ndihmon që të bësh hajër në politikë. Pragmatizmi po. E dëgjova me shumë vëmendje kolegun tim Halil Lalaj. Kemi qenë koleg dy fish, sepse ishim koleg edhe në publicistik, edhe pastaj më vonë kur kaluam në parlament, pothuajse në të njëjtën kohë. Dhe unë mendoj që politika dhe gazetaria kanë një lidhje të natyrshme midis njëra tjetër, sepse gazetaria është publicistik, por publicistik që është shumë e lidhur me politikën dhe nga kjo pikpamje të jesh gazetar dhe pastaj të kalosh politikan, vërtet që nga gazetaria nuk bëhesh më njëherë politikan, por të ka krijuar një mundësi që të artikulosh më qartë, më sakt, të kesh një kulturë politike e tjera e tjera. Sa i përket të dykohësisë, ky është një problem i madh për brezin tim, një fjalë që kemi qenë edhe gazetar në dy kohësi, gazetar para 90-s dhe pas 90-s. Dhe nga i herë tek neve lindë gjithmonë ajo pytje që qëfar bëm dhe qëfar nuk bëm. Dhe në këtë qëfar bëm dhe qëfar nuk bëm, unë mendoj se pesh më të madhe ose gravitet më të fuqishëm ka ajo se qëfar nuk bëm dhe që duhet të bënim. Dhe kjo nga i herë na kjo dilemë ose kjo pikpyetje, na ve nga i herë edhe në pozitë jo të lehtë. Me gjitha të, njëriu mund të analizoj të këvet vetja qëfar nuk bëri, pikrisht jo thjesh për të justifikuar, jo thjesh për të dhe një përgjigje, por për të reflektuar. Dhe unë mendoj që një nga idetë kryesore të këti emisioni është reflektimi, si që ka edhe titullin refleksionin. Dhe ne reflektojmë dhe duhet reflektojmë shumë më te përbesoj, në atë qëfar mund të bënim dhe nuk e bëm. Dhe kjo është ajo lidhja dhe nga i herë edhe ndarja e midis politikës dhe gazetarisë. Sepse politika ka momente që është edhe hileqare, por publicistika nuk duhet jetë kur hileqare. Publicistika duhet thot gjithmonë të vërtetën. Dhe kjo e vërtet, në qofë se nuk del në përmjet publicistikës, nuk ka mundësi, si me thënë, më të mira se sa në rastet të publicistikës. Nuk ka mundësi ose shanse më të mira, sepse bëhen mitingje, bëhen konferenca, etj., po një analizë e përditshme e politikës dhe një analizë e thelluar e politikës mund të bëhet shumë më tepër në përmjet publicistikës. Flasë sidomos për kohën e tanishme dhe unë ndjej mungesën e analizës në publicistikë. Shembull, televizionet janë të mbushura me emisione argëtimi, janë të mbushura me lajme për krimet, por nuk ka analizat thelluara për zhvillimet ekonomike, sociale, për zhvillimin e kulturës, të artit, për traditat, ruajtjen e traditave kështu me radhë. Dhe kjo do të ishte një element shumë i rëndësishëm i publicistikës. Shembull, unë shikoj dhe lexoj her pas here disa analiza të shkëlqyera, do thosha, të Birnit, dhe them që është një nga dritaret e pozitive, dritaret e mira, dritaret e qarta të investigimit që bën publicistika. Por besoj që ka ardhur një moment që ne të kalojmë nga publicistika e imazhit për të kriju një imazh, qoftë imazh pozitiv, por që nuk mund të jetë gjithmonë i vërtet. Dhe sot aktualisht politika ka filluar dhe madje edhe publicistika, pra e kanë të dyja këtë fatkeqësi, ka filluar të zëvendësohet me imagologjinë. Pra të krijojmë një imazh, cili do qoftë ashtu siç duan ata që e kanë këtë nevojë, pavarësisht se e vërteta është e shkelur, pavarësisht se e vërteta fshihet diku tjetër e kështu me radhë. Dhe populli nuk e kupton as në çdo rast se ku fshihet lepuri.
Kufshihet le për një veprimi politik, kufshihet le për një veprimi ekonomik, kufshihet le për një veprimi, po themi, shëndetësor, edhe prandaj kanë lindur edhe shumë diskutime edhe për vaksinat, të bëjmë vaksinat, mos bëjmë vaksinat, e kështu me radhë. Pra, lufta për të kriju një imazh, edhe ky është, si me thënë, ndikimi i fuqishëm i politikës mbi publicistikën, ose si me thënë, presioni i politikës mbi publicistikën, e bën pasaj edhe publicistikën jo të vërtet. Dhe mendoj që kjo është një element i cili vjen si rezultat edhe i kohës së kaluar. Sepse edhe para viteve 90, gazetarët ishin të detyruar të shkruanin ato gjërat të cilat urdhëroheshin nga shefat e zyrave të shtetit. Idhulli, bazamenti, shpirti i publicistikës duhet të jetë e vërteta dhe vetëm e vërteta. Kjo besoj që është një nga elementet që përsaj besoj jo çdo organ shtypi, jo çdo media, jo çdo portal apo televizion e ka. Ma merë mene se do vi një kohë që publicistika të mos komandohet as nga politika dhe as nga pronarët, po të komandohet nga e vërtetë. Të takohesh me të padukshmen dhe me shpresën për t'ja dalë. Çfarë ndjesish kishte pezullimi i jetës gjatë pandemisë? A na ka ndihmuar letërsia ta kuptojmë këtë të papritur, të pamenduar? Drejtoresha e Qendrës së Librit dhe Leximit, Alda Bardhyli, shprehet. Vetë njeriu i shekullit e 21 mendoj që ishte i papërgatitur për ato çfarë ku do të futej bota gati 2 vite më parë me pandeminë, përveç zhvillimet globale, teknologjike, politike, kulturore apo qasjet e reja të cilat bota njerëzore kishte hyrë. Janë ngritur shumë pyetje ekzistenciale përgjatë kësaj periudhe, i kanë ngritur gjithë secili prej nesh përgjatë kohës së pandemisë, por mendoj që ajo çfarë kemi mësuar dhe ajo çfarë na ka mësuar kjo periudhë tepër e vështirë izolimi, ka të bëjë pikërisht me bashkëtesën e munguar që gjithë secili prej nesh kishte me vetminë. Vetmia, edhe pse konsiderohet si një nga sëmundjet e shekullit të 21, tashmë është më e pranishme së kur. Njerëzit kanë mësuar të jetojnë dhe të bashkëtojnë me të. Unë do doja të flisja në fakt për një lloj vetmie tjetër, që është vetmia si një akt tepër i rëndësishëm në procesin e shkrimit dhe ndihmues për shkrimtarët në përgjithësi, dhe për të analizuar ndoshta mënyrën se si kjo gjendje u përjetua dhe si bota letrare apo skena letrare, jo vetëm shqiptare, por edhe botërore, e përktheu në art, e përktheu në gjendje njerëzore, pikërisht atë çfarë ndodhi me pandeminë COVID-19. Mendoj që ngjarjet e mëdha historike apo ndryshimet pasi pandemia është një nga ngjarjet më të rëndësishme me të cilat është përballur njerëzimi, mendoj, pas luftës së dytë botërore, kërkojnë gjithmonë një lloj distance kohore për të përshkruar apo për të ardhur në letra apo për të përkthyer në art ashtu siç duhet. Nëse u referohemi për shembull dy nga veprave më të rëndësishme të letërsisë botërore, të cilat flasin për pandeminë, siç është Dekameroni i Giovanni Boccaccios, i cili na tregon historinë e Firencës së vitit 1338, pikërisht pandeminë, murtarën që ra në këtë qytet, është një vepër të cilën Boccaccio e shkroi vite më vonë, pikërisht atëherë kur Firenze ishte krejt ndryshe nga Firenze e cila përshkruhet në këtë libër. E njëta gjë ndodhte edhe me qytetin e Horanit, nëse ne shohim lexojmë murtajen e Camus, si ishte një nga librat më të lexuar gjatë periudhës së pandemisë. Mendoj që veprat e mirëfillta artistike do duan pak kohë për të mbëritur, por shumë mirë që arti, skena letrare përpiqet të trajtojë edhe në distanca të vogla kohore, pikërisht këtë periudhë tepër të qëndrueshme, por periudhë shumë delikate dhe të brishtme të cilët përballet njerëzimi sot. Por kur flasim për letërsinë, unë do doja të shënjoja dhe faktin që rolin metaforik të saj, pandemia ndonjëherë temat e mëdha, apo shqetësimet e mëdha, qoftë edhe murtaja që ka pushtuar botën vite më parë, është përcjell dhe në letërsi merr konotacione të cilat i përshtaten realitetit në të cilën ne jetojmë. Është një fenomen shumë i çuditshëm, me shumë pikë pyetje,
me pikpyetje shkencore, me pikpyetje politike, me pikpyetje të zhvillimeve ekonomike apo të konkurrencës, më mirë të thosha, ekonomike midis sektorëve të ndryshëm të ekonomisë, ndërtimi, farmaceutika, tregu e tjera me radhë. Por gjithsesi është një pamje tragjike, sepse një nga deklaratat që më ka tronditur është ajo e presidentit Biden në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili tha që në gjatë pandemisë pandemia ka patur aq viktima sa nuk kishte në të dy luftat botërore, të parën dhe të dytën. Madje duke përfshirë edhe viktimat amerikane në ose të vrarët amerikan në luftën e Vietnamit. Por nga ana tjetër është një element shpirtëror, një element i psikologjisë dhe i psikozave njerëzore, dhe këtë e ka si shqetësim, më duket ka dhënë shumë njerëz opinione, shumë intelektual opinione, po mua më ka bërë përshtypje dhe më ka shkuar deri tek ajo e saktë asaj që po ndodh, një thënie e shkrimtarit të famshëm Claudio Magris, kandidat për çmimin Nobel, shkrimtar shumë i njohur në botë, dhe ai e kaloi Covidin, dhe pasi e kaloi Covidin në një intervistë të shkurtër, sepse nuk pranoi të jepte intervista të gjata, tha që pas kësaj pandemie bota do të ndryshojë shumë më tepër se sa ndryshoi pas luftës së dytë botërore. Pra, ndryshimet janë shumë planshe dhe natyrisht këtu ti referohem Aldës, këto ndryshime me siguri do të ndodhin edhe në fushat e kulturës dhe posaçërisht në fushën e letërsisë. Sepse shkrimtari kur shkruan është ka nevojë për vetmi, në i farë kuptimi. Pra, është i vetëm përballë letrës së bardhë në studion e tij, nga njëherë rri edhe me orë të tëra dhe nuk shkruan dot asnjë fjalë. Pra, ka nevojë për këtë lloj vetmie. Por vetmia që shkaktoi Covidi është një vetmi trishtuese. Dhe këtu kujtoj një varg të Frederik Reshpes, si cili thotë trishtimi i madh i vetmisë. Dhe në këtë kontekst kam përshtypjen që njerëzit në çdo cep të botës e ndjejnë vetminë si një element jo të këndshëm, si një element anti-jetë ose anti-shoqëri në kuptimin e kësaj, sepse na privojnë nga shumë gjëra, na privojnë nga kontaktet njerëzore, na privojnë nga kontaktet kulturore, na privojnë nga kontaktet familjare në shumë raste. Për më tepër që Shqipëria dhe shqiptarët kanë shumë njerëz në emigracion, kanë bitë e tyre, nipat, besat e kështu me radhë. Dhe kjo lloj vetmie, kjo lloj shkëputje, pra po e theksoj, solli një trishtim. Unë kam provuar edhe vetë familjarisht, sepse njëra nga vajzat e mia që është mjeke në Itali, ajo punoni, ka punuar në një spital Covidi, sepse profesioni i tij, specialiteti i saj si mjeke, ishte pikrisht lufta kundër Covidit. Dhe unë prisja çdo mëngjes që të dëgjoja një telefonat nga ajo apo nga nipi dhe mbesa, se si është situata, dhe kuptoj nga i herë, edhe nuk është turp ta them, qaja unë po qante edhe ajo, unë qaja për të, ndërsa ajo nga i herë qante edhe për një pacient që i kishte vdekur e kështu me radhë. Pra kjo është elementi që ka sjell në këtë shoqëri se periudha e Covidit. Dhe tani të kthehemi te lidhja e Covidit me letërsinë. Kuptohet që siç përmendi autorët, edhe Camus dhe Cameronin, ka edhe autorë të tjerë të cilët kanë shkruar për pandemi të ndryshme, dhe kuptohet që ky ndryshim që përmend Magris, që vjen nga Covidi, nga pandemia si rezultat që do tjetë më i fuqishëm dhe më i ndjeshëm se sa ndryshimet pas luftës së dytë botërore, me siguri do të gjej pasqyrimin e vetë edhe në letërsi, edhe në artet të tjera, qoftë kinematografia, artet figurative, e kështu me radhë. Dhe kuptohet që ndikon edhe në kulturën e njerëzve, në kulturën e asaj që të pranojmë atë që duhet dhe të mos pranojmë atë që nuk duhet.
Dhe lëvizjet të kësaj natyre unë ndjej në për botë, në lajmet të ndryshme. Natyrisht nuk do të jap një opinion se cila është e mirë dhe cila nuk është e mirë, por kur njeriu e provon në kuriz, dhe unë kam qenë me Covid edhe bashkë me bashkëshorten time, dhe nuk e kemi kaluar shumë lehtë, ndërkohë që vllau im i madh nuk e kaloi dhe për 9 ditë Covidi e mori me vete. E natyrisht të gjitha këto element të dramës njerëzore, shpeshherë të tragjedisë njerëzore, me siguri që do të gjenë pasqyrim edhe në letërsi dhe do të sjellin, si të thuash, një element të paktën nëpërmjet artit dhe nëpërmjet letërsisë që t'i rikthejmë njerëzve optimizmin, optimizmin tek normaliteti i jetës. Sepse realisht, ajo çfarë për mendimin tim, ajo që më e keqa që solli kjo pandemi, është anormaliteti në jetën njerëzore. Anormalitet në familje, anormalitet në shoqëri, anormalitet në ekonomi, kështu me radhë. Dhe ne duhet synojmë drejt normalitetit dhe një rol të rëndësishëm në këtë, me siguri që do ta luaj letërsia dhe besoj se do jetë një letërsie e mirë për njeriu. E shkuara brenda nesh, mbetet diçka që kërkon përgjigje. A mendoni se letërsia e sotme i ka dhënë përgjigje asaj që nuk u tha kur me zët lartë për atë kohë, kur fjala ishte nën kontrol? Shkrimtari Yllieta Liçka shprehet. Po dhe jo, që a ka mundur letërsia e sotme të japi përgjigje zërave të skaluar, ose të themi dhëmbjes së kaluar. Kriteri për mua është e vërteta. Ka shkrimtarë që shkruajnë për të vërteta dhe ka shkrimtarë që bien pre, si që ka ndohë që jo rrallëherë, pre e klisheve, stereotipive, për dhëmjen e të kaluarës, ose për ato përgjigje të ndaluara që duhet të jepshin atë kohë. Të gjithë e dim se si janë dhënë, por sot se cilin si pas mënyrës ti, si pas të vërteteve të ti, po plotësojt ajo puzzle ose ajo mozaik i asajt vërtete që një pjesë madhe, do desha ta mbyll me këtë gjë, një pjesë madhe kanë marrë me vete. Viktimat e asaj kohë kanë marrë me vete dhëmbjen, vuajtjen, ankthin, gjithçka dhe nuk them se mund të dali krejt e vërteta, por që se cili thash me të vërtetat e ti, për pjesësat e të vërtetave të ti, ky do jetë kriteri. Se cili ka pjesëzën e ti, dhe unë nuk jam partizani që duhet bërë një përgjigje e gjithë përfshirëse, se cili si mbas vërtetës së ti, sa do të vogël, po sa do unike dhe të pa përsëriqme, është përgjigje ndaj asaj, themi shurdhërie ose verbërie të asaj kohë. Është një pyetje që e bëjnë të gjithë, po më shumë se të gjithë e bëjnë vetë shkrimtarët këtë pyetje, sepse e thash pak më përpara kur po flisnim për lidhjen e politikës me publicistikën, shtrohet pyetja çfarë bëm dhe çfarë lam pa bërë. Dhe kuptohet që përderisa në atë kohë shkrimtarët nuk ishin të lirë të shkruanin atë që mendonin, atë që përjetonin dhe shkruanin gjërat të tjera, nga njëherë edhe parullat, si për të përmendur një, ose sloganet, për të përmendur një titull të shkrimtarit Aliçkaj, që sa po foli. Dhe vjen një moment që edhe shkrimtari, si çdo njëri tjetër, shtron pyetjen, mora, qëfar kam bërë dhe qëfar nuk bëra? Dhe nga njëherë ndjen edhe turp për atë qëfar s'ka mundur të thot në kohën e duhur dhe në mënyrën e duhur. Dhe kjo ndodh edhe me shkrimtarët, por gjithsesi, kjo nuk duhet të kthehet në një pengesë për të thënë atë çfarë duhet të thënë. Dhe letërsia, mendoj unë që në këto vitet ka filluar të thotë me zërin e saj atë çfarë mendohet për të thënë. Edhe shikoj që ka plot firma, plot emra shkrimtarësh që realisht po pasqyrojnë gjithë jetën se 30 vjet apo 100 vjet të jetës e një kombi nuk është në i periud shumë e madhe. Dhe kuptohet që gjërat që shkruen aktualisht janë, si të thush, edhe jehone edhe e viteve të
shkuara. Dhe mendoj që letërsia duhet të jap një kontribut për të njohur saktësisht me atë se si kemi jetuar edhe në kohën e diktaturës dhe si po jetojmë edhe tani në kohën e demokracisë. Dhe çka ndryshimi ka në pikpamjet të pasqyrimit të nëpërmjet letërsisë të këtyre realiteteve. Unë mendoj që akoma ne duhet, letërsia pra duhet thellohet akoma më shumë në trajtimin e temave të kohës së komunizmit, por edhe në kapërcimin nga njëra epokë në tjetrën. Janë, si më thënë, një kapërcim epokal në pikpamjet të sistemit, të rendit politik, të jetës njerëzore, të jetës shoqërore, e cila domosdoshmërisht duhet të gjejë pasqyrim edhe në letërsi, dhe shikoj që mjaft nga shkrimtarët tanë të njohur, po i trajtojnë shumë këto tema, për të mos përmendur Kadaren, sepse Kadareja është një si thosë, maja e Olimpit, por shkrimtarë të tjerë si talentuar, shkrimtarë me pendë fuqishme, si Zia Qela, Besnik Mustafaj, Nasi Lera, Kiqo Blushi Indjer, Yljeta Liçkaj, dhe shumë shkrimtarë të tjerë, edhe më tri, Bashkim Hoxha, kohët e fundit, dhe janë që i trajtojnë këto tema dhe i trajtojnë me një ndjeshmëri dhe ndërshmëri shumë më të qartë dhe shumë më të pastër se sa shkruaj dikur letërsia. Natyrisht edhe në atë kohë të shkruaja letërsi nuk ishte shumë e lehtë, sepse prej kohësh që në kohë që kur ka lindur njerëzimi, ka patur presion mbi letërsinë, ka patur presion për të mos leju që të thuen të vërtetat. Unë kam shkruar një dramë cila titulohet Dënimi i dytë i Homerit, dhe në atë dramë është elementi ky që rezemrimi i perëndive kundër Homerit, që me gjithësi i verbër, në veprat e ti kanë zirë në pah njeriun, dhe ka njeriu dominon me pozitivitet mbi të gjitha perëndit të cilat për cilat shkruan Homeri. Dhe perëndit e zemruara kërkojnë ta dënojnë Homerin për së dyti, sepse thotë e verbuam, megjithatë ai i verbër vazhdoi të shkruaj dhe të na paraqes neve siç na ka paraqitur dhe domethënë asnjë perëndi nuk i afrohet bukurisë së Akilit, trimërisë së Akilit, asnjë perëndi nuk i afrohet asaj ndjenjave njerëzore të Hektorit e kështu me radhë. Dhe si ta dënojnë? Dhe thrasin mjeshtrin e torturave nga Kaukazi, dhe i thot, shumë që në keni lodhur, kjo është një gjëja më e thjeshtë për të dënuar Homerin që ai të mos ju bezdis më. Dhe çfarë ishte? Ti presim gjuhën. Pra, ishte një kohë kur shkrimtarve u pritej gjuha në kuptimin figurativ, ne kemi rastin që edhe në librin tim të fundit në Kolerë në kohë të dashurisë, është një libër që u kushtohet poetëve të pushkatuar, dhe të varur, por edhe atyre dhe jo më pak atyre që të cilët u vranë shpirtërisht. Ne kemi katër poetë, të cilët tre janë pushkatuar dhe një është varur. Trifon Gjagjika është pushkatuar në vitin 63, pastaj Wilson Bloshmi dhe Genc Leka në 77-ën, të pushkatuar të dy, të lidhur me të njëjtën prang dhe ashtu janë gjetur edhe eshtrat e tyre. Dhe i fundit Avzin Ela në vitin 1988-ën u varë në mes të qytetit Kuksit. Edhe në këtë kontekst, do thoja unë që është një peng i gjithkujt, po është një peng më së shumti i shkrimtarve që në atë kohë nuk mundën të shkruanin dhe kjo gjë nuk duhet t'i pengoj dhe nuk duhet të na pengoj që të shkruajmë sot. Kujtoj këtu u përmend që romani im Vajzat e Mjegullës është përkthyer në bosnjakisht, edhe në spanjisht. Kujtoj një element të analizës së librit që u bë në Sarajevë. Dhe një akademik, Tvrd Kokulenović, në analizën që i bëri librit, në fund thoshte këtë frazë, që për të gjitha këto arsye, mendoj se ky libër është i dobishëm. Pra në kuptimin çdo libër i mirë që përshkruan, si më thën, dykohësinë tonë,
dikosin e jetës shqiptare, është i dobishëm për njerëzit tanë, që të dim se nga vim dhe të dim se ku shkojmë. Dhe natyrisht kjo nuk duhet të jetë për të ngjallur, si më thënë, urrejtje ndaj njerit apo tjetrit, sepse në fund fundit njerëzit duhet të pyesen ku duan të shkojnë. Dhe letërsia është një nga elementet, një nga pasurit njerëzore që na tregon se ku duhet të shkojmë, në këtë drejtim apo në atë drejtim. Dhe duhet të shkojmë pikrisht atje te njerëzorja. Miku im Agim Baqi, në analizën që i ka bërë romanit Vajzat e Mjegullës, shkruan është në kufit e bijetesës së njeriu. Ndërkohë një kritike në Sarajevë shkruan që mesazhi i këtij libri është në fund të fundit se cili duhet të pyes veten, jam apo nuk jam njeri. Kjo është aja dhe gjithçka që një njeri duhet të përshfaq në jetën e tij, qoftë familjare, qoftë politike, qoftë shoqërore, kështu me radhë. Në jetën time parlamentare, unë kam patur disa kolegë, të cilët ishin edhe deputet, pra të angazhuar në politikë, por që ishin edhe shkrimtarë. Dhe në atë parlament që flitej, shahej, etjerë, do më dhenë, merë nga nësa, në një moment të unë bëra edhe një strofë atje, parlament të rënd të pika, 7 sahat veç dukeshar, por më shumë se helmi e thika, vret një fjal e palar. Dhe deputet që thonin me tonelata fjal të palara, kishte, por kur nuk kam dëgjuar sharje, apo fjal të tila, nga shkrimtarët deputet, si që ishin Bardhy Londo, Natasha Lako, Besnik Mustafaj, e shumë të tjerë. Pra, letërsia e bën njeriu më fisnik. Letërsia e bën njeriu më njerëzor. A beson ende te misioni i politikës për të ndryshuar shoqërinë? Nëse do e rishkruaje jetën tënde, me cilët do doje të ritakoheshe sërish dhe me cilin politikan do doje të punoje më gjatë e me cilin nuk do të punoje dot kurrë? Ish deputeti Ethem Ruka shprehet. Duke patur privilegjin që dhe unë kam punuar gati 17 vite brenda politikës, kam perceptimin tim për një vend me një politik në zhvillim për t'i hapur rrugën demokracisë, shumë gjëra janë bërë mirë, plot gjëra janë bërë keq, por besoj se tani që jemi liruar nga detyrimet politike drejt për drejta, ose si shtonë ndryshe e më shkallë të stadiumit dhe shikohet si bëhet loja, them që edhe në të vënd politika duhet jetë krejt ndryshe. Nëse ju do më thoshit këthel dhe njërë mbrapa në politikë, gjë që është e pa mundur, sepse njërës dhe të brezitim kjo e drejt jo ka humbur, edhe moralisht do thoshe, sepse ka gjeneratat e tjera, djemë dhe vajzat mrekullushme të vënd janë rritur, disave ju është dhe mundësia, disave nuk ju është dhenë, por i zhveshon nga subjektivizmi, sot më gjykojmë më mirë, më qetë për politikën. Në politikën shqiptare ka patur plot njërës të ndershëm, majtas dhe djatas, ashtu si që mund këtë patur dhe tjerë që kanë abuzuar me politikën dhe vazhdojnë të abuzojnë me politikën. Por ky është fatkeqësia një vendi në tranzicion dhe i ka provuar të gjitha llojet e gjërave. Me qenë se jeni duke intervistuar, ose duke bërë një bisedë me Zotin Dokle, unë do të thoja të kthehesha mbrapa dhe njërë punoja me Zotin Dokle, një politikan shumë i matur, i gjerë nga shpirti, që ka mbrojtur interesat e partisë ti, por nuk ka shkerru kur interesat e njërzve që mund të mos kemë milituar në partinë e ti, por në partit e tjera. Mendoj se ka plot politikan të cilët e kanë mbyllur ciklin sotë, por më vjen keq vetëm për një gjë që mendimi i tyre nuk kërkohet akoma, jo si këshilltar, po për të qenë më shumë të pranishëm në opinionin publik, qoftë në debatet televizive, për të shpjeguar dhe për të ndeshmërisht atë që ne nuk e bëm mirë, dhe çfarë është bërë keq dhe çfarë nuk duhet vazhdojë të bëhet keq. Sigurisht që mund të jetë një refleksion i vështirë, domethënë ka njerëz që janë aktivë, por mendoj se në këto 30 vjet, politika shqiptare ka
rritur shumë politikanë të cilët kanë qenë të ndershëm, pavarësisht nga pozicioni politik i tyre, dhe mendoj se mendimi dhe zëri i tyre është i vlefshëm akoma dhe sot e kësaj dite. Po, është një pyetje që nuk bëhet vetëm në televizione, por është një pyetje që e bëjnë së brendshmi të gjithë njerëzit. Ti besoj apo të mos i besoj politikës? Dhe për fat të keq, besimi ndaj politikës në Shqipëri të paktën, të njoh se nuk mund të flas për më shumë se kaq për vende të tjera, pra për fat të keq besimi ndaj politikës ka ardhur duke rënë. Ka ardhur duke rënë sepse politika ka filluar të largohet nga njeriu, të largohet nga problematika që ka ajo, ose ai. Sepse kanë filluar të mendohet që politika është parlamenti, politika është kryeministria, politika është presidenti, presidenca, politika është janë selit e partive. Por në të vërtet, politika e vërtet është porta e çdo qytetari. Është shtëpia e çdo qytetari. Janë hallet e atij qytetari i cili një ditë nuk ka mundësi të paguaj fëmijët që të shkojnë në shkollë, një ditë tjetër nuk ka mundësi të paguaj të gjitha ilaçet që i nevojiten, një ditë tjetër nuk ka mundësi që ta rregulloj shtëpinë e tij ose ka mbetur i pastre dhe nuk rregullon dot shtëpinë e kështu me radhë. Pra, politika e vërtet duhet të jetë pikrisht tek njeriu dhe tek një të ajo që është njerëzore. Por, largimi i politikës nga kjo njerëzorja, pra, ka ulur besimin e saj. Një gjë tjetër që ka ulur besimin të politika është korrupsioni. Korrupsioni është i tillë, një korrupsion që nuk ka prekur vetëm Shqipërinë, po përgjithsisht prek gjithë botën, aq deri në atë shkallë sa është korruptuar dhe po korruptohet edhe lufta vetë kundër korrupsionit. Dhe ky është një element tjetër shumë dramatik në marrëdhëniet midis njeriu dhe politikës. Ndërkohë që unë nuk them që të gjithë politikanët janë të korruptuar, por politika ka sjellur, politika e viteve të këtyre 30 viteve ka sjellur një korrupsion i cili ka ardhur në rritje për fat të keq. Ka ardhur në rritje dhe një fjalë e një politikani që mund të jetë fjalë e mençur, mund të jetë fjalë e dobishme, ngajherë hidhet në kosht për arsye të mosbesimit në përgjithësi të politikës. Dhe elementi bazë për mendimin tim nuk është që të kemi 10, 15, 100 apo 300 politikanë të ndershëm. Problemi është që të bëjmë të ndershme politikën në tërsi, politikën si sistem, politikën si veprimtari shoqërore e një shteti apo edhe e shumë shteteve të marra së bashku. Nga kjo pikpamje, mendoj që ne duhet të emancipojmë shumë politikën. Unë mbaj mend që në vitin 2002 unë isha kryetari i kuvendit dhe në vitin 2002 dhash dorëheqje për arsye për të mbrojtur, si më thënë, personalitetin dhe dinjitetin e kuvendit të sulmuar nga gjykatat të cilat ishin të sulmuara nga politika. Pra ishte kriju një rreth vicios, politika presion mbi gjykatat, gjykata presion mbi politikën dhe kështu me radhë. Dhe ky rreth vicios vazhdon akoma dhe shpresoj që me reformën në drejtësi të paktën të jepet fund në pikpamje të asaj rrugës, trases së drejtësisë së vërtet, pastaj natyrisht do të ketë edhe element të veçantë të cilët mund të zgjasin për një kohë më të gjatë. Por, në këtë kontekst, po kujtoja këtë dorëheqjen dhe pikrisht pas disa muajsh unë shkova në Amerikë, në Washington, në një aktivitet politik dhe takova ish ambasadorin e parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Ryerson, dhe drejtorin e seksionit Shqip të zërit Amerikës në atë kohë, Elez Biberaj. Dhe ambasadori më tha, zoti Dokle, ju përgëzoj për veprimin emancipus që bët duke dhe ndorheqje për mbrojtjen e dinjitetit të kuvendit. Unë i thash faleminderit. Ndërko Bibera që sa po e dëgjoj këtë kompliment, tha, unë mendoj që ke bërë gabimin më të madh që ke dhe ndorheqje. Dhe Ryersoni e pyti, po pse e thua këtë?
Se ky është një akt emancipimi, një akt tjera, në politikën shqiptare, dorheqja në atë kohë nuk njëhej fare, edhe tani pak njëhet. Dhe Bibera i tha, është me të vërtet një akt shumë emancipus, por është një pik në shkretëtir në politikën shqiptare, për mënyrën se si bëhet politika shqiptare. Dhe nga kjo anë, unë mendoj që politika ka nevoj për të emancipuar. Për të ardhur të këpytja tjetër të me cilin nuk do dojë të punoje në politik dhe me cilin do dojë të punoje. Unë, dëshira ime, dhe naturisht edhe kjo dëshirë është super e plotësuar, që nuk do këthejem asë njërë në politik, sepse që në mbotimin e romanit tim të parë, Vajzat e Mjegullës, në ditën e promovimit ti, 2 vjetë para se të marronte të mandati im, i fundit në parlament, unë deklarova që nuk do merrem më me politik, do merrem me letërsinë. Por, për t'ju përgjigjur pyetjes, unë do dëshëroja realisht jo me një politikan, po do dëshëroja të bashkëpunoja me deputetet e grupit parlamentar socialist, të cilin e kam drejtuar në vitin 1992-96. Dhe në karrierën time politike, mendoj se kjo ka qenë detyra që më ka dhënë më tepër, ka qenë më e vështira, por më ka dhënë më tepër satisfakcion, sepse në atë kohë dominonin idealet mbi llogarit, ndërsa tani dominojnë llogarit mbi idealet. Dhe do të dëshiroja të punoja pikrisht me profesorët e asaj kohe që ishin në grupin parlamentar që drejtoja unë, profesorët të shkencave humane si Servet Plumbi apo Gjevat Loshi, Luan Hajdaraga, apo profesorët e ekonomisë si Fatos Nano, Leontief Quqi, Shkëlqim Cani, Anastas Angjeli, apo edhe profesorët në thojzat të gazetarisë, si që ishin Halil Lalaj, Musa Ulqini, nga klasët e grupi ynë, për ndërkohë ishin gazetarë të shquar edhe në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, duke filluar me Besnik Musafaj, me Bardhyl London e kështu me radhë. Dhe pra, do të dëshiroja të punoja pikrisht me këta njerëz, ndërsa nuk do të ndjeja kënaqësi që të punoja me ata që janë, ose si më dhenë, çfaqin mungesën e kulturës të parlamentit shqiptar. Sot, dallimi i parlamentit të sotëm me parlamentin e viteve të para, pra, po them 90-vjetëshin, 90-2000, edhe pak më tutje, është diferenca kulturës. Sot në parlament ka deputet të cilët mund t'jenë edhe doktor shkencash, po me doktoratur të blerë. Në qovë se parlamenti ka nivel kulturor nën mesataren e nivelit kulturor të një populli, atëhere nuk bën dobi, por bën vetëm dëm. Dhe në këtë plan, do të mendoja që duhet më seriosisht të mendohet për ata që vinë të përfaqësojnë njerëzit. Sepse, qovë se kryetari partisë i të gjitha partive thotë, do kandidoj filanin se më mbledh vota, kjo nuk i bën mirë parlament, se vërtet mund mbledh vota, X-i apo Y-i, për problemi është që çfarë përfaqëson atje në kuvend. Se ne kemi pa deputet të cilët kanë ardhur atje, kanë ndajtur 4 vjetë dhe nuk kanë folur asnjëherë. Dhe nuk kanë folur se s'kanë ditur që të thonë, ose nuk kanë folur se nuk kanë ditur si të flasin. Sa i përket asaj që me cilin deputet nuk do të dëshiroje të punoje asnjëherë, unë nuk do të dëshiroje të punoje asnjëherë me deputetin që shanë në parlament. Ka deputet të cilët në parlament të shajnë nënën, të shajnë motrën, të shajnë familjen e kujt diun se çfarë. Këta lloj deputetësh që në tribunën e parlamentit, në tribunën e institucionit numër 1 të shtetit shqiptar, dhe e përdorin atë tribun për të sharë, për të tallur, apo e përdorin atë tribun për arrogancë politike, unë mendoj se janë ai lloj politikani, po flas jo politikan konkret, po lloj politikani, ose fenomeni politik me të cilin unë nuk do të dëshiroja të bashkëpunoja apo të bisedoja, qoftë në parlament apo edhe jashtë parlamentit. Kjo shoqërie jonë, e cila ka një demokraci të brisht, ka një demokraci që nga i herë kthehet në një hibrid, ka nevojë të bëjë një hap cilësor, të bëjë një hap cilësor drejt një demokracie funksionale, drejt një demokracie e cila të respektoj tjetrin, të respektoj tjetrin dhe të mos mbjell gjuhën e urrejtjes,
sepse gjuha e urrejtjes është një nga gjërat që shfaqet në parlament dhe reflektohet pastaj edhe në bazë, sepse ka raste që ajo çfarë thuhet në parlament diskutohet poshtë në bazë, ajo nëse ti mbjell urrejtjen në parlament, kjo urrejtje do të rritet në kontaktet me njerëzit dhe ne kësaj duhet t'i japim fund. Dhe duhet t'i japim fund duke luftuar mentalitetin e urrejtjes, sepse siç thoshte Einsteini, për të zgjidhur një problem duhet të ndryshosh mentalitetin që e ka pjellur atë problem. Namik Dokle, faleminderit që ishit në refleksione. Faleminderit juve dhe urimet më të mira për teleshikuesit tuaj, për Krishtlindje dhe për vitin e ri. Uroj që të jetë më i mbar në të gjitha pikpamjet.